Pas 20 vitesh, qeverite 176 vendeve dhe partnerët e shoqërisë civile mblidhen në New York për të vendosur prioritet për zhvillimin e qëndrueshëm të popullsisë dhe respektimin e të drejtave të tyre. Në fokus të konferencës mbeten të drejtat e të rinjve, krave dhe grupeve të marginalizuara. Informuar janë të rinjt për shëndetin e tyre seksual dhe riprodhues? A është rritur numri aborteve tek adoleshentët? Ka nevojë për një kurrikul në shkollat e mesme? Mendoj se është mjaft e rëndësishme që të ekzistojnë disa tekste për sa i përket edukatës seksuale në gjimnaz dhe sidomos një kurrikul më specifike. Kemi akoma nxënës që nuk e pranojnë informimin, nuk e shohin si diçka të nevojshme. Dhe le të themi që me statistika është rritur goxha numri i aborteve nga moshat e reja. Të rinjt mund të kenë informacione marrë nga interneti, por jo gjithmonë ajo është sakt. Informimi më i sakt normalisht do të ishte ai shkollave, ai trajnimeve që ne bëjmë. Shumë shpesh ka ndodhur me shoqërinë time që ekziston akoma ai mentaliteti i të folurit me prindrit, është akoma pak siklet për të folur për tema të tilla me prindrit. Darling, I don't like it when you say... Studimet tregojnë se është rritur numri i të rinjve që kryejnë marrëdhënie seksuale në moshën 15 vjeç, çka ka bërë që të rritet edhe numri i vajzave që abortojnë dhe i të rinjve që kanë probleme me sëmundjet seksualisht të transmetueshme. Unë FPA-ja me Ministrinë e Arsimit po punon fort për të bërë kurrikulat e reja të edukimit seksual gjithë përfshirës në përshkolla. Angela është 13 vjeç, vajza e saj Reshide është 6 muajsh. Unë për shumë martoj e vogël, ajo të martoj të e marja, jo si unë për shumë që vua, që vua. 2% e grave të moshës 15-19 vjeç janë nëna, dhe 1% e tyre janë nëna me fëmijën e parë. Ministria e Shëndetësisë ka nevojë që të bëjë kërkime, sepse duhet të shikojmë se çfarë qasje në problematikën shëndetësore kemi ndaj këtij grupi. Konsultori i nënës dhe i fëmijës duhet të vazhdojë dhe të marrë përsipër që përveç ndjekjes së shtatzanisë, të shpërndajë dhe informacion lidhur me barrën e hershme dhe rrezikun që barra e hershme ka. Mungesa e ambienteve sportive, por edhe e qendrave rinore, po sjell një brez pasiv. Qendrat rinore janë institucioni më i rëndësishëm sepse janë qendra ku mund të lëvrohet imagjinata, kreativiteti, shqetësimet, aktivizmi shoqëror, aktivizmi politik tek të rinjtë. Programi duhet ndërtohet në bashkëpunim me organizma shtetëror dhe organizmat e shoqërisë civile. Ka një mungesë në infrastrukturë dhe kjo është ajo që ne po punojmë që të bëjmë. Ta krijojmë të infrastrukturë që gjithë këto dëshira, kërkesa të mund të materializohen. Rreth 26% e të rinjve janë të papunë, për një pjesë të madhe të tyre nuk ka treg pune. Është pak sa vështirë për derisa dhe formimi që marrin nga universiteti nuk është aq profesional, sa të përgjigjen domethënë kërkesave të tregut të punës. Dhe besoj ka vështirësi. Por cila është e ardhmja për këta të rinj? Përsimi profesional, sidomos në kushtet ku është sot Shqipëria, ku ka një diferencë shumë të madhe sociale mes atyre që jetojnë në qytet dhe atyre që jetojnë në përfshatra, është përgjigje. Pra, jemi munduar që nga njëra anë të shkojmë pas tregut të punës me arsimin profesional dhe të zhvillojmë sistemin inovator tek të rinjtë, dhe nga ana tjetër ti mundësojmë të rinjve që ndoshta nuk kanë mundësi të ndjekin universitetin apo dhe gjimnazin për të pasur një profesion. Respektimi të drejtave të individit dhe të drejtave të njeriut është baza e një zhvillimi të qëndrueshëm. Ky është fokusi i CPD-s dhe i agendës të zhvillimit përtej 2015-s. Tani ka ardhur koha që nga fjalët kalojmë tek veprat, që të gjithë grupet e marginalizuara të ndihen të gjithë përfshira
dhe të jetë fokusi i punës tonë. It is so important that we listen to the young people themselves, and it is necessary that the policy makers listen carefully to the young people when they're making decisions concerning young people. We at UNFPA, we continue working closely with the governments, with the civil society organization, and of course with the young people themselves in order to achieve the goals. I'm delighted to see the government of Albania to commit and to invest in comprehensive sexuality education and providing the young people the information and access to services. It is vital that the young people's issues are truly included and fully included in the post-2015 agenda and in the goals of sustainable development. But not only that, it is also vitally important that they will be actually implemented at the country level.